Përshëndetje miq të dashur. Ja ku mblodhëm përsëri ne dhe sot do të bëjmë lojën e radhës. Edhe sot kemi një lojë shumë të bukur. Po, përpara se ne të hapim lojën, ti Renata do na thuash çfarë do të thuash prap? Ju që s'keni bërë subscribe, është momenti që ta bëni, sepse ne edhe kaloni shumë bukur. Vëlla. Edhe like për Aleksin mos haroni, ndërkohë për mamin shpërndaj një video me më shtuar që shikon edhe ata video të bukura që ne po vejnë. Okej, pa humbur kohë, tani, është momenti që të hapim lojën dhe të shpjegojmë që çfarë loje është. Po, këtu në foto duket shumë bukur. Në foto duket që është delja shumë e bukur, por nuk besoj se do jetë ashtu. E se kohë! Me disë që nga një delë. Qikon që është bukur. A jo, Alex, është që të nxjerri fluska. Fëmijë të dashur, atëre, pa humbur kohë, po ju shpjegoj se si bëhet kjo lojë. Miq të dashur, ja tek e kemi hapur dhe lojën tonë dhe është momenti që ne t'jau tregojmë se çfarë do të luajmë sot. Është një lojë megjithmonë shumë e bukur. Siç e shikoni, kemi një dele. Po, dhe sa që bukur. Dhe këtu kemi këto letrat nga poshtë, po mund t'i quajmë karta, mund t'i quajmë letra. E shikoni dhe ju vet, janë me numra, kanë 2, 3, 4, 5. Çfarë do të ndodhë? Delja ka alergji. Nga flokët të saj. Nga qimet të saj. Atëre, këtu fëmi, kur neve do të shtypim, këtu fillojnë dhe kryojnë fuska. Op, e shtypa pa dashje, për gjithse si. Sa e... Do marim një kartë. Po, mami, shpjegoje. Dhe qëfar numërin e ke, për shembol, është qërshi, dy qërshi. Do marim, edhe do të shtypim dy herë. Do të japim ushqim deles dy herë. Dhe qofte se delja e bën apqu, po, sepse Delia na pas ka alergji nga qimet e veta, ndërkohë që ne do ta shtypim, do të shtypim dhe këtu poshtë, hop. Po. Delia karikohet, edhe kur i dalin shumë qime ke kurizi saj, Delia ka alergji dhe të shtin. Por çfarë ndodh? Në qoftë se ne, këto kartat që ne kemi, për shembull 2 herë si shta mami, mami do ta shtypi 2 herë dhe Delia nuk do të shti, mami e fiton. Dhe atë kartën e merr për vete. Po. Kush nga ju do fitoj më shumë pik, më shumë numra, do mbledhi më shumë karta, a i do të fitoj. A jeni gati të filloni tani? Pa! Na tregoni lojën tuaj të bukur, ta shofim edhe ne të gjithë bashkë. Zgjithë Renata e para? Di. Numër 2 që është shia. Atere shtype gjelen. Dele. A jo bëri. Jo, nuk ka gjallë. Jo, e zhurma që bën ajo, po, ndërkohë që Delia fillovi të na nxjerrë qime me pak fjalë shumë. Renata, ka pëlqyer ushqimi, atëherë Renata do lej ka. Renata i haq jeshit. Delia i haq jeshit. Ja jeshit. Karot, Alexe ka karot numër 1. Ti Alex ke vetëm 1. Bravo edhe Alexi. Tani mami, da marun, unë kam numër 3, biskota, ja të shikoj? Të shikoj mamin. Ni. Po pse unë gjithmon? Dhe me qëfar qefi për shtypte mami për jepte ushim deles. Tani të korikojnë. Mami e kthevi letrën e saj mbrapa, ka fituar vetëm Renata dhe Alexi. Zgjithni shpejt e shpejt Renata, zgjithni nga një tjetra. Në vejmë edhe një qik me flusk? Ha? Po, në verë da koma më tepër, që të bej më shumë, thua ti? Jo, më shumë, po ti kemi. Mua një. Fëmi mund të zgjithni. Jo, Renata, atë të duhet të ambarë si mre ime. Jo, që të ambarë, po, tani dhe tjetër. Dyshi, është ajo aty, po. Ti e ke fituar dhe Alexi ka fituar. Kush nga ju? Do marrë. Mami e këthevi mbrapa. E shumë e paka shumë, mbam me në babi si kishim me të Renata alpakën, që shtim të ujë. A, po! Kishim një lojë e bukën, ba një mërë. Edhe paka shumë nga... Kush ishte jo, me lamën? Po, alpaka, lama. Me lamën, ok. Qikon një fëmije se ishte lojë shumë. Po, kush e ka ka para të video, mund të sho. Renata, nazis një letër tjetër. Një. Pritot, po tregoj. Ne tregoj dhe ne të shikojmë dhe ne qëfar është një dhe djathin. A e ha dhe thi... O, një dhe djathin. Bravo, tani Alexi ti.
Ta ne ka radhën Aleksi. Aleksit e pëlqen djathe, si edhe Deles. Të shikojmë do t'i pëlqen, Aleks nuk mund t'i marrësh të gjitha t'i shofësh dhe t'i lesh aty. Aleksi ka numër 4. 4 brokoll. Unë kam shtyp edhe... Shtyp e fort, Aleksi. Fort. Hajde. Hajde me mamin bashkë. Shtyp e... 1, 2, 3... Prite edhe 1. E ke edhe 1 të fundit, Aleksi. Shikoj sa qime ka ajo tani. Aleksi edhe 1. E di tani kush. Pejt mami të shërëm. Kam 3 edhe është portokall. Tani të shikoj me gjitha të qime që ka në kuriz Delja, do ketë alergji apo jo? 1, 2. Ha, mami, shpëtove. Shikoni sa shumë. Renata merë ti. Renata rada jote. 3, po qa ishte? Renata 1 e ka shtypur. 5, qa? Qa ndodhi? Renata u dojgje. Alex, gjithë shpejt. A, më delon, delon. A, më delon. 3 ka Aleksi speci. Jo, me mamin jo. Jo, me mamin e do. Po shikoni se si e bjullveshin andë nga klautit. Po mami prit, po ti nuk e kesh ty, por qatë 1, 2, 3. A, po qa e ti Aleksi? Alex. 1, 2, 3. Qa këtyre ben Aleksi. Mami! Oho, mami pas ka 5, ti mami sa ti besh të 5 të 2 erë do të shtia jo Delja. 5 kungu, kungu, po si qërë? Kungu lishtë nuk e di. 1, 2, 3, 4, 5. E po të shtypësh 3 erë Aleksi, 5 erë ti dhe të shpëtosh. Shikoni se sa shumë. 4, Renata ka 4. Ja, mere. 4, 1, shumë, shtupe shumë. Gjithë se si ti i kje, Renata, e këthej mbrapa dhe atëm duket? Pa. Okej, radha e Aleksit. Përveri? Shikoni mamin ngeli duke i ven. Unë i them që mos i ven mës të bën shumë fuska. Mami edhe në qik të bën më shumë. Alex, ajo nuk bën ashtë zurë mazia. Pse ti mbyll veshët se kuptoj? Ndërkohë që Aleksi më frikacaku në këtë loj. Renata ka 2, ku e këtë titrën ti Renata? Apo 2? 3. Aleksi 3 dhe mami 2. Ti të trembe. Ti u trembe? Okej. Tani, shtypë atë delen ti mami, sepse e kësë e konë nuk e shtypë. O, bo, bo. Tani, do t'ju tregojmë. Mere. Ta shikojmë edhe në qëfarë është? Aleksi ka 4 kiwi. 1, 2, 3, 4. Shiko. Edhe mami ka 4 salat, si qërë. Renata, 4 Aleksi, 4 dhe mami, po nuk ashtu dhe mami, ashtu sigur që ty do të vjenë. Dhe sa nga kanë gjerë dhe 3 letë? 2. Ndërkoj që fëmi të dashu, shikoni sa gëzojnë fëmijet, kur ajo ben pukë, tërse lëshon fluska. Të shtin Delja, dhe sa bërtet mami sa tremet, kur Delja të shtin. Pes. Gati Renata? 1, 2, 3, 4, 5. Se sa kishe ti moj 5? 5. Të lumë të arriti që limit i bere 3. Aleksi ka 4. Mami ka ngellur me 2. Sa gjunati mami prap. Aleksi mere. Aleks, radha jote. Trish një shpejt. Mos harrojmë që Renata ka karikuar me 5 ere ka shtypur. 4 salat do hajmë. Salat. Aleksi. Shtype vetë tani pa ndihmën e mamit. Beo çuni fort. 1.
Po shtyp me çik. Jo. Se po bëj me fort atë. E po duhet. Po duhet më fort atë. 3. 4. Do shije. Mir, të themi. Peska. Ai li tani. Ti Alexi të vesh edhe me ile, ë? Un kam 3 biskota. Ti mami me 3 biskotat e tua, të shikojmë. Sa me fat që i e, moj mami, sa me fat. Të shikojmë. Prit, Renata. Ashtë. 1, 2, 3. Alex, mire këtë tjetërën të shofim ty. Jam dhe u lëmë struve. Hajde, të shikojmë. 1, 2. Po ti, Alex, e shtyp, apo bënë si kur e shtyp? E vetë si kur e shtyp. Ate e shtyp. Ua, sa me faqi e me mami. Po edhe pa karta, unë. Me pa fjalë po ta shtyp të përsëri Alexi, më fort, Alexi do t'i bindem. Miqtë të dashur, kjo ishte loja jonë, e re, që sa po na erdi, që e patë edhe ju që si luet, është me gjithmend, loje e bukur. Na shkruani në komentar, ju ka pëlqyer loja? Se neve ta ka pëlqyer shumë. Dhe ne si gjithmonë, përpara se ta mbyllim videon ton, do të përshëndesim komentuesit tan, të cilët sot ata janë Erlind dhe Marla, Estia dhe Amelia, Aisi. Ne ju duam shumë. Dhe si gjithmonë, ne të gjithë bashkë ju urojmë fat. Miropafshim.